Jemi në transmetim të drejt për drejt në rrëshikues me lajmin më të fundit. Do tjetë kolegja Klodiana Lala e cila do të përcjell disa informacione lidhur me hetimet për vrasje në burgun e Peqinit. Ka urdhër arresti për Indit Shaqajn i cili u plagos nga Sokol Mjacaj. Por lidhe me njerë me Klodin. Klodit për shëndes. Për shëndetje, Nisida, Indrit Shaqa i dënuar me burgim të përjetëshëm i cili mbeti i plagosur brënda qelisë të ti në burgun e sigurisë lartë nga Sokol Mjaca i cili po ashtu qëlloj për vdekje të dënuarin tjetër Arben Leshi është arestuar brënda qelisë për derisa për shkak të një kontroli në burgun e sigurisë lartë në Peqin. Ai është gjetur, pra i është gjetur një celular në qeli. Sipas të dhënave paraprake, rezulton se ndaj Indrit Shaqas është firmosur urdhër arresti për mbajtje të sendeve të ndaluara në qeli. Për këtë arsye, është duke u bërë qyrja e telefonit celular për parë nëse Indrit Shaqa ka ose jo lidhje me vrasjen e shokut të tij të qelisë Arben Leshi nga ana e të dyshuarit Sokol Mjaca. Ndërkohë po ashtu, burime zyrtare për News 24 konfirmojnë se pak kohë më parë në qelinë të dënuarit tjetër me burgim të përjetshëm Fran Marashi është gjetur një tjetër celular i cili është duke u kthyer për faktin se ky i dënuar ndodhej disa kohë në të njëjtën qeli me Sokol Mjacajn për të parë nëse janë përdorur, pra celularët janë përdorur për të organizuar vrasjen kundrejt pagesës së Arben Leshit. Në këto kushte, hetimet janë duke vijuar të drejtë për drejtë, po ka një zhurmë, nuk e di çfarë po ndodh aty tek se raporton. Dëgjojmë thirrje. Atër, po Nisida është një person i cili prej një kohë shumë të gjatë vjen edhe proteston në këtë mënyrë përpara gjykatës dhe prokurorisë së posaçme, ka të paktën një vit e gjysmë që e bën në mënyrë permanente, ne kemi raportuar disa herë, por është e njëjta situatë, një të ritual që ndodh në të njëjtën orë në ambientet e jashtme të gjykatës së posaçme dhe prokurorisë së posaçme. Por për të rikthyer tek çështja, nëse do të mundem për të shmangur zhurmës me operatorin, nuk e di nëse do ta kemi të mundur për të bërë vështirë raportimin ndaj edhe se dy celularë Klodi, nuk dëgjohesh më. Do përpiqem bashkë me operatorin që të do përpiqem të spostohemi për ta kuptuar edhe më saktë raportimin edhe për të vijuar në lidhje me ngjarjen. Po, edhe nëse kanë lidhje transferimet e disa personave të dënuar që ne kemi raportuar Klodi ose të paraburgosur në burgun e Fierit me këtë ngjarje për ta zgjeruar, po. Po atëherë, në lidhje me vrasjen e Arben Leshit brenda qelisë së tij nga ana e të dënuarit Sokol Mjaca, janë duke vijuar hetimet sepse pavarësisht qëndrimit të Sokol Mjacajt, i cili thotë se i ka qelluar për vdekje Arben Leshin për faktin se ai nuk e pranoi në sektor, hetuesit kanë dyshime të forta se kjo vrasje ka ndodhur kundrejt pagesës dhe siç thash, dy celularët, njëri i gjetur në qelinë Indrit Shaqas dhe tjetri i gjetur në qelinë Fran Marashit, janë sekuestruar dhe janë duke u kthyer nga ana e prokurorëve dhe grupit të hetimit për të parë nëse ka kontakta apo biseda që kanë të bëjnë pikërisht me këtë ngjarje të rëndë. Po ashtu, përmes dokumentave zyrtare që News 24 ka disponuar, rezulton se gjendja e sigurisë në burgun e Peqinit, unë e kam raportuar më herët edhe në emisionin Open, ka qenë problematike, siguria aty qalonte në gjitha drejtimet dhe ishin shkelur të gjitha parametrat, çka ka vënë në rrezik jo vetëm jetën e punonjësve të sigurisë së burgut, por stafi civil, por edhe të dënuarve. Ndërkohë që ditën e djeshme ne kemi raportuar të gjitha dëshmitë